fakt krahasuar me dje në mënyrë shulur, por kjo ka të bëjë edhe me humbjet e jetëve. Pasi dje pas dite, pas raportimit të Ministrisë së Shëndetësisë, kishim një tjetër humbje jete dhe sot Ministria e Shëndetësisë raporton për 3 vdekje të tjera nga COVID-19. Ka persona që janë në gjendje të mesme sa i përket agravimit të sëmundjes, por ka dhe persona të cilët janë në situatë kritike për jetën dhe këtu referohem atyre që janë vendosur në frymëmarrje të drejtuar. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, janë 3 pacientë të cilët janë të intubuar. Mirë, kjo është situata sa i takon çështjes të infektivit. Çfarë po flitet për vënien në funksionim të strukturave të tjera, meqense është paralajmëruar që në rast se do të vijojnë të jenë këto shifra, ndoshta një pjesë e pacientëve do të kalojnë dhe kishë kirurgia e qëndrës spitalore universitare në Tereza. 79 nuk janë pak, apo jo, për një spital si infektivi, për një shërbim si infektivi. Në fakt, 79 personat cilët kanë shfaqur shenja klinike të sëmundjes dhe tashmë po trajtohen në spital, sigurisht është një numër i konsiderueshëm, duke u krahasuar me periudhën e marsit, kur është regjistruar dhe rasti i parë me COVID në Shqipëri. Megjithatë, infektivi, sipas burimeve zyrtare, ka ende shtretër të lirë, pasi në kushtet e epidemisë koronavirusit në Shqipëri, në fillim aty u bën gati 120 shtretër për të qëndruar në gatishmëri dhe për të pritur pacientë të cilët kishin nevojë për trajtim të specializuar. Me ezaurimin e tyre, Ministria e Shëndetësisë ka bërë të ditur se do të jetë në funksion ish kirurgjia, por edhe spitali Shefqet Ndroqi. Pasi ish kirurgjitë do të jenë për personat të cilët kanë probleme akutet e shkaktuara nga COVID-19 dhe po mendohet rikthimi i sanatoriumit në një spital COVID për të përshtatur reanimacionin e tij nëse do të ketë persona të cilët kanë nevojë për terapi intensive. Në situatën ku flasim, Ministria e Shëndetësisë ka bërë të ditur se po merret me rekrutimin e stafit që do të shërbejë në ish kirurgjit apo të njohur ndryshe si spitali COVID-3. Ndërkohë, Aigina, kemi 3 viktima në 24 orët e fundit, një prej cilëve vetëm 44 vjeç, na u tha se kanë qenë të gjithë me sëmundje shoqëruese. Çfarë dihet? Në fakt, Ministria raporton se kanë qenë me sëmundje shoqëruese, gjendja shëndetësore e tyre është agravuar pavarësisht përpjekjes së mjekëve. Ditët e fundit, numri i humbjeve të jetëve nga komplikacionet që ka shkaktuar COVID-19 është rritur ndjeshëm. Referuar 4 ditët e fundit, Ministria ka raportuar 3 humbje jetësh përgjatë 24 orëve, ndërkohë që numri më i lartë i vdekjeve që nga muaji mars është shënuar në vendin ton 15 ditën e fundit të qershorit. Kemi pasur viktima edhe në moshë më të re, 34 vjeç ka qenë një paciente e cila po trajtohej pak ditë më parë në spitalin infektiv dhe ajo me sëmundje të tjera shoqëruese. COVID-19 ja ka përkeqësuar gjendjen shëndetësore duke bërë të mundur që ajo të mos ia dalë dot dhe të humbas jetën. Situata paraqitet sa i përket numrit të humbjeve të jetëve, situata paraqitet shqetësuese sipas deklaratës së Ministrisë së Shëndetësisë, pasi vdekje ditët e fundit nuk po ndalen. Ndërkohë jena pas te shoh një autoambulancë, po sjellim qytetarë të tjerë. Janë rikthyer autoambulancat. Ditët e fundit autoambulancat Gjithë dhe fundit autoambulancat që vinë në spitalin infektiv janë shtuar për gjatë gjithë para ditës, por dhe në orët e pas ditës ka autoambulancat që vinë nga spitalet ndryshme rajonale, por dhe nga spitali Shefqet Ndroqi. Kjo reflektohet dhe në shifrat e Ministrisë së Shëndetësisë, të cilët flasin për një rritje të numrit personave që kanë nevojë për trajtim në spital. Vlen të theksohet se që nga data, rreth datës 20 qershor, ne kemi pasur rritje të ndjeshme të rasteve
të cilët kanë kërkuar një ndihmë më të specializuar nga mjekët infeksionistë këtu në QSUT. Pasi pjesa dërmuese e personave të zbuluar si të prekur me COVID-19 trajtohen në kushtet e shtëpisë, ata janë të vetizoluar dhe ndiqen nga mjekët e familjes. Të paktën kështu bën të ditur Ministria e Shëndetësisë. Argena, ke patur një intervistë me një mjek tek infektivi në Mosqofsha Gabuar para ditën e sotme, me kë dhe për çfarë konkretisht tha për situatën? Në fakt kam biseduar me profesorin Ilir Elimemeti, epidemiolog, për situatën e koronavirusit në Shqipëri. Ai në fakt argumenton faktin se rritja e shifrave të personave të infektuar gjatë muajit qershor ka të bëjë me dy faktor, e para është hapja masive e Shqipërisë që nga 1 qershori, por pjesa tjetër lidhet dhe me numrin e lartë të testimeve, pasi ajo që shihet nga deklaratat e Ministrisë së Shëndetësisë, duket se testet kryera gjatë 24 orëve janë rritur gjatë muajit qershor krahasuar me periudhën paraardhëse. Sa i përket numrit të vdekjeve, doktor Elimemeti mendon se Ministria e Shëndetësisë duhet të detajojë situatën. A kemi të bëjmë me personat të cilët kanë qenë më herët të shtruar në qendrën spitalore universitare dhe më pas janë infektuar nga COVID-19? A kemi të bëjmë me personat të cilët janë analizuar dhe janë gjetur me COVID-19 në një situatë kur shëndeti i tyre ka qenë përkeqësuar, apo kemi të bëjmë me raste të cilat kanë kërkuar vonë ndihmën në spital? Nëse do të kishim një panoramë më të qartë nga institucionet shëndetësore, sipas doktor Elimemetit, neve mund të bënim dhe një analizë më të qartë të situatës. Megjithatë, ai që është fakt, në muajin qershor, numri i humbjeve të jetëve është rritur ndjeshëm.